Skënderbeu do të luajë ndeshjen e javës së tretë në shtëpi përballë Laçit, pavarësisht se është një ndeshje patifos që e vështirëson shumë takimin. Orges Shej është sërish i bindur se ekipi i tij ka potencialin dhe është i përqendruar vetëm për ndeshjen e radhës në kampionat. Për trajnerin korçar ky takim ndryshon mjaft nga ai Superkupës, ndërsa kërkon që të vijohet me rezultate pozitive. Mungesa e alternativave në stol duke se nuk e shqetëson trajnerin, pasi me kalimin e javëve çdo gjë pritet të konsolidohet. Sigurisht specifika është ndryshme. Luajmë me kundërshtar që para 3 javë është luajtur në Superkup, por ndeshja e Superkupës ka specifikë të veçantë, nuk është njësoj me të kampionatit. Luajmë përballë kundërshtare që realisht ka skuadër të mirë, skuadër të re, por mënyra se si luajnë është një skuadër të e përshtypur, një skuadër kompakte. Ka 4 pikë në tabelën klasifikimi, kështu që është një ndeshje e vështirë, sidomos edhe fakti që luajmë pa tifoz. Sigurisht ndeshje pas ndeshje, varësitet të gjendjes lojtarëve do të bëhen ndërhyrje dhe të bëhen ndryshime. Aktualisht akoma se kemi vendosur formacionin, por duke ditë që edhe ardhjet kanë ardhur në moment fundit, shpresojmë që të përshtaten sa më shpejt me grupin. Pas disa orë do ta shfaqim informacionin tonë. Kampionati shqiptar për mendimin tim është kampionat i fortë. Sidomos këtë vit mund të fitosh me të gjitha dhe mund të humbash me të gjitha. Pra, të gjitha skuadrat duan vlerësim e duan mobilizim maksimal. E thashë e pak më parë, me të gjitha mund të humbash, me të gjitha mund të fitosh. Është shumë shpejt për të bërë atë ndarjen e